Gjynjohi me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë qartësi nga Prishtina zyrtare krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Mesazhi erdhi pas vizitës së këshilltarit të lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet gjatë një takimi me gazetarët në Prishtinë. Ne besojmë se asociacioni është një çështje urgjente, në agjendën e dialogut. Ka marrë një rëndësi edhe më të madhe pas ngjarjeve të fundit në veri, theksoi Chollet. Sipas tij, nga qeveria e Kosovës pritet të vendosen disa propozime në tryezë. Deri më sot kryeministri Kurti është prehur se vendimin për krijimin e asociacionit në këtë format të propozuar është rrëzuar nga gjykata kushtetuese. Shtetet e Bashkuara të Amerikës sqarojnë edhe një herë Prishtinën mbi pritshmëritë e tyre mbi krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. I dërguari special i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gabriel Escobar, tha se çështjen e formimit të asociacionit po e diskutojnë dhe me anëtarë të shoqërisë civile, grupe multietnike dhe organizata hulumtuese që sipas tij kanë punuar shumë për të parë se si mund të funksionojë asociacioni në mënyrë që nuk e rrezikon funksionalitetin e Kosovës. Këta janë partnerët nga të cilët do të kërkohet që të na ndihmojnë, të krijojmë disa ide dhe të lehtësojmë disa frikësime që njerëzit mund të kenë për zbatimin e kësaj marrëveshje, është shprehur Escobar. Një muaj më parë, dërguari special i Shteteve të Bashkuara të Amerikës tha se nëse asociacioni nuk formohet nga qeveria, atëherë do të gjenden partner alternativ. Normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Kosovës duke se ishte edhe në qendër të bisedës ndërmjet këshilltarit të lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet dhe presidentes Kosovës Vjosa Osmani mbajtur në Prishtinë. Sipas zyrës së shtypit të kreut të shtetit, takimi mbajtur me dy erë të mbyllura synoi arritin një marrëveshje ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit të bazuar në njohje reciproke. Vizita e Chollet në Kosovë dhe Serbi vjen disa javë pas tensionimit të situatës në veri, që kulmoi me vendosjen e barikadave nga grupe të serbëve lokal për shkak të arrestimit të një ish polici serb. Menjëherë pas reagimit të këshilltarit të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet, vjen edhe reagimi ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë. Jeffrey Hovenier siguroi të nënvizonte se mesazhet e Washingtonit nuk e kanë prekur partneritetin. Partneriteti ynë me Kosovën është i fuqishëm, shkruan Hovenier. Derek Chollet pati takime të ndara me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, kryeministrin Albin Kurti, liderët e partive opozitare, ata të listës serbe dhe shoqërisë civile. Tensionet në veri të Kosovës mbledhen në një tryezë të dërguari në BE për dialogun Miroslav Lajçak me zëvendës sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, general Mireka Gjeona dhe emisarin e SHBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Lajçak tregoi mirënjohje për mundësinë për të adresuar bashkërisht çështjet në NATO, ndërsa zëvendës sekretari i përgjithshëm Gjeona nënvizoi mbështetjen kryesore për të ofruar nga misioni KFOR-it, të udhëhequr nga NATO, e misioni sundimit të ligjit, i udhëhequr nga BE-ja në largimin e barrikadave, të cilat kanë ndihmuar rivendosin e plotë të lirisë lëvizjes në mbar Kosovën. Ndërkaq nga misioni SHBA-s në NATO përmes një shkrimi në llogarinë e tyre zyrtare në Facebook, u tha se paqja e stabilitetit në Ballkanin Perëndimor janë të rëndësishme për të gjithë europianët. Kryeministri i Kosovës fajson Serbinë për mos normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve. Shefi i qeverisë në Prishtinë tha se Beogradi ka refuzuar planin e njohur si franko-gjerman. Plani i bashkimit evropian, i mbështetur nga Franca dhe Gjermania dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kemi konsideruar si bazë të mirë për diskutime të më të tjeshme, ndërkohë që Serbia e ka refuzuar atë në mbledhjen e Këshillit Nacional të Sigurisë. Në këto kushte, Kurti kërkojnë nga komuniteti ndërkombëtar të gjejë zgjidhje në Beograd. Andaj ne do të bashkëpunojmë ngushtë në mënyrë që të bëhet normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë, por duhet ta kuptojmë që kemi një Serbi gjithnjë e më abnormale. Pra, ndërkohë që ne dëshirojmë normalizim të marrëdhënieve me Serbinë, ky vit që porsalam pas është vit i abnormalizimit më të tjeshëm. Deklarata erdhi pas vizitës së këshilltarit të lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit, Derek Chollet. Departamenti Amerikan i Shtetit kritikon sulmin e presidentit serb Aleksandar Vučić ndaj Eduard Joseph përmes një statusi në rrjetet sociale. Departamenti Amerikan i Shtetit për Europën dhe Azin shkruan se nuk ka vend në shoqëritë demokratike për taktikat e njollosjes ndaj qytetarëve, sikurse ato që janë përdorur ndaj Eduard Joseph. Departamenti Amerikan i Shtetit shtoi se zërat e pavarur dhe organizatat e shoqërisë civile promovojnë llogaridhënien dhe transparencën. Ne vlerësojmë ata që ndërtojnë shoqëri paqësore në Ballkanin Perëndimor, thuhet në reagimin e Departamentit Amerikan. Postimi në Twitter u shoqërua me një foto të Eduard Joseph me ndihmën e sekretarit Amerikan të Shtetit për Europën dhe Eurazinë, Gabriel Escobar.
Kosova nuk e ka mbështetjen e Hungarisë për antarësimin në Bashkimin Evropian. Qëndrimi zyrtar erdhi gjatë një konference për shtyp mes ministrit të jashtëm të Hungarisë dhe homologu të tij serb, Ivica Dačić, mbajtur në Budapest. Sa i përket Kosovës, ne jemi gjithashtu të interesuar që të arrihet një zgjidhje bazuar në dialog. Prandaj pranuam udhëheqjen e KFOR-it sepse besuam në këtë mënyrë mund të kontribuoni në sigurimin e paqes, tha shefi i diplomacisë në Hungari. Krahasaj dhe Spanja deklaron se nuk ka ndryshuar qëndrim për mosnjohjen e Kosovës. Presidenca suedeze e Bashkimit Evropian fillon konsultimet me vendet anëtare lidhur me kërkesën e Kosovës për antarësim në Union. Konfirmimi vjen nga ambasadori suedez në Bashkimin Evropian në Bruksel. Në një takim me gazetarët akredituar në Bruksel, Lars Danielsson shpalosi prioritetet e Suedisë gjatë kryesimit të saj me Këshillin e Bashkimit Evropian. Kemi 5 vende që nuk e njohin Kosovën dhe është e natyrshme që me to të konsultohem së pari, tha Danielsson. Përfaqësuesi prershëm i Suedisë në Bashkimin Evropian sqaroi se vendimi se si do të veprohet me aplikimin e Kosovës për antarësim në BE është jo vetëm procedural, por dhe politik. Pasi një shtet aplikon për antarësim në BE, Këshilli kërkon nga Komisioni Evropian të hartojë mendimin nëse aplikuesi i përmbush apo jo kushtet për status kandidat dhe për nisjen e negociatave të antarësimit. Më 15 dhjetor 2022 Kosova dorëzoi kërkesën formale për antarësim në Bashkimin Evropian. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan konfirmon vazhdimin e përpjekjeve për zbutjen e tensioneve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Pas një takimi të kabinetit të mbajtur në Ankara, Erdogan tha se Turqia synon edhe zgjidhjen e mosmarrëveshjeve politike në Bosnjë dhe Hercegovinë, shkruan Anadolu. Përpiqemi për të zgjidhur bllokimin politik në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe për të lehtësuar tensionin në marrëdhënien ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, tha Erdogan. Politik. Kryeministri i Kosovës e konsideron qeverisjen në garë me vetveten kur parashtron objektivat për vitin e ri 2023. Në mbledhjen e parë të Këshillit të Ministrave 11 ditë pas fillimit të vitit të ri, shefi i qeverisë në Prishtinë është i bindur se rezultatet për vitin e ardhshëm do të jenë edhe më të larta se ato që u lan pas. Sfidave do t'u japim përgjigje, vështirësi do t'i kthejmë në mundësi e përballje me to do të na definojë si popull, si shoqëri e si shtet. Për këto ai nënvizoi si premtim të mbajtur ndihmën për fëmijët deri në moshën 16 vjeç. Viti 2023 do të jetë më shumë për arsimin, shëndetësinë, ushtrinë, bujqësinë, ekonominë, kulturën, viti edukimit, shëndetit, barazisë, drejtësisë, mirëqenies, sigurisë, prodhimit dhe zhvillimit ekonomik e shoqëror. Vit i të gjithë qytetarëve dhe për Republikën. Ishte Albin Kurti. Partia Demokratike e Kosovës mbron linjën e saj të bërit opozit. Në një konferencë për shtyp në kryetare e PDK-s, tha se asnjëherë kjo forcë politike nuk do të gjuajë me gur dhe gaz lotësjellës në institucione. Detyra jonë është që të ndryshojmë paradigmën. Opozita, rolin e vetë e ka në parlament, por edhe brenda partijës politike, duke dhënë kritika, duke shpalosur alternativa, por jo duke herë gaz e gur mbi institucionet të cilat janë ndërtuar me shumë gjak e mund. Ndërsa nuk munguan dhe kritikat për mënyrën e qeverisjes e vetëvendosjes. Një parti në qeveri do duhej të prodhonte materiale për të shpalosur sukseset e tyre. E fatkeqësisht po e them. Sikur një video e tillë të prodhohej, do të zgjaste shumë pak sekonda, po aq sekonda sa zgjat edhe ecja në rrugë në atë urën pak me të shë të cilin kryeministri e inauguroi në historë. Ishte Vlora Çitaku. Opozita në Kosovë kërkoi nga shefi i qeverisë arrimin e pozitës së tij në lidhje me një afer të dyshuar të publikuar nga mediat slovene, ku përmendet kryeministri Albin Kurti dhe ambasadori i Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj. Antari i kryesisë së LDK-s Xhafer Tahiri tha se hulumtimi i fundit flet për 100 milion euro, para të cilat janë menaxhuar nga kompania Gen, me të cilat dyshohet se është financuar fushata edhe e kryeministrit Kurti, përmes filialit të Genit në Tiranë, ku janë transferuar 14 milion euro. Por ky skandal sa po vjen vetë po fillohet edhe më tepër. Hulumtimi i fundit flet për 100 milion euro, para të cilat janë menaxhuar nga kompania Gen, e të cilat dyshohet se është financuar fushata edhe kryeministit Kurti përmes filialis të Genit në Tiranë, ku janë transferuar 14 milion euro, ndërkohë që Gazeta Slovene shkruan se parat e Genit në Tiranë janë përdorur për të financuar fushatën e kryeministit Kurti. LDK kërkon sqarime nëse këto para janë paguar për të përballtur kundërshtarët politik të kryeministrit Kurti. A përdoren këto para
për të paguar njerëz që të përbalin kundërshtarët politik të kryeministit Kurti në komente online, në media dhe në organizata tjera ku kanë mund të investohen të para. Këto janë pyetje legjitime që sot i shkruan Lidha Demokratike e Kosovës dhe janë pyetje legjitime të çdo qytetari i Kosovës. Ekonomi. Qeveria e Kosovës ndan 5 milion euro për energjinë. Ministri i Financave Kuran Murati tha se shuma do të shfrytëzohet për mbulimin e subvencionimit të kushtimit të energjisë elektrike, ku po përfitojnë paraqërsisht çdo muaj rreth 200.000 qytetarë. Shuma 5 milion euro shfrytëzohet për mbulimin e subvencionimit të kursimit të energjisë elektrike. Pra është masa që kemi lansuar me pakën për përballje me inflacion në muajin shtator dhe pra kjo parashihet që të mbuloj në vijimësi mbështetjen për qytetar ku po përfitojnë parafërsisht rreth 200.000 qytetarë çdo muaj nga kjo masë mbështetëse. Ndërkaq Murati tha se pjesa për 25.000 euro ka të bëjë me disa pagesa që janë bërë në pakon për përballje me inflacionin. Mjetët merren nga programi ringjalljes ekonomike dhe po ashtu pra alokohen në Ministrinë e Financave, Punës dhe Transfereve, në nën programin administrata qendrore dhe nën programin thesari përkatësisht. Kryeministri i Kosovës takon kryetarët e komunave dhe u kërkon që të jenë transparent me buxhetin e të rrisin shërbimet. Për vitin 2023, shefi i qeverisë në Prishtinë vizoi vendimin e qeverisë për rritje të fondeve për pushtetin vendor me rreth 100 milion euro. Buxheti i Republikës së Kosovës për vitin 2023 do të jetë mbi 3.2 miliard euro dhe është buxheti më i lartë ndonjëherë në Kosovën e Pavarur. Për nivelin komunal ka një rritje të buxhetit prej 100 milion euro krahasuar me vitin paratrak. Për Albin Kurtin gjatë vitit 2022 qeveria ka përmirësuar dukshëm imazhin e vendit, duke bërë kështu që Kosova të fillojë të çlirohet nga korrupsioni. Për kushtimi ynë lehtësimin e shërbimeve për qytetarët ka bërë që në indeksin e Bankës Botërore të ngritemi nga grupi C në grupin B sa i përket fokusit në qeverisje digitale. Digitalizimi shërbimeve dhe i procedurave administrative komunale do të ndikoj në rritje të efikasitetit të shërbimeve si dhe transparencë të institucioneve. Aktualitet. Në fund të muajit janar në Kosovë pritet të zgjidhet problemi furnizimit me materiale për prodhimin e pasaportave, leve të drejtimit, të mjeteve dhe letër njoftimeve. Ministria e Punëve të Brendshme shprek i qartë për situatën e krijuar dhe kërkon mirëkuptim deri në zgjidhjen e kësaj çështje. Së fundmi njoftohet lidhja një kontrate me vlerë prej 4 milion eurosh me një kompani gjermane për furnizimin e materiale. Gjermania nis shqyrtimin e kërkesës së Ministrit të Punëve të Brendshme të Kosovës për pasaportat e skaduara. Republika Federale e Gjermanisë konfirmoi pranimin e kërkesës së Ministrit Xhelal Zveçla për lejimin e udhëtimit të shtetasve kosovar me pasaporta të skaduara. Gjermania tha se kërkesa e Zveçlës është bërë lidhur me dy kategori të kosovarëve, për ata që kanë leje qëndrimi të vlefshme në Gjermani dhe për foshnjat që kanë lindur në Gjermani. Më 7 janar mediat në Kosovë raportuan se Ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Zveçla i ka dërguar letër zyrtare shtetit të Gjermanisë që të lejojë udhëtimin e shtetasve kosovar me pasaporta të skaduara deri në zgjidhjen e situatës. Kosova po përballet me mungesë materialeve për prodhimin e disa dokumenteve që nga muaji tetor i vitit të kaluar. Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj përmes një video mesazhi të publikuar në rrjetin social Facebook u ka bërë thirrje të rinjve të rejave të Kosovës që t'i bashkohen forcës së sigurisë së Kosovës. Mehaj ka thënë se kanë mbetur dhe një javë deri në mbylljen e procesit të tretë të rekrutimit brenda 2 viteve. Të rinjve të reja të këtij vendi pa dallim etnie ju ftoi të aplikoni për t'u bashkangjitur ushtrisë së Republikës së Kosovës që ka një vizion të qartë drejt antarësimit në NATO, ka thënë Mehaj. Sociale. Divorci vjon të mbetë sfidë për shoqërinë kosovare, në krye të rasteve që ndron Prishtina dhe Prizreni, por më tepër të ndjekim kronikën. Ndonse ka një rënje të numrit të divorceve në Kosovë, vjon të mbetet një sfidë për shoqërinë. Sipas statistikave të fundit nga janari deri në tetor të vitit 2022, 1340 çifte i kanë dhënë fund martesës së tyre. Të dhëna këto të publikuara nga Agjencia e Statistikave të Kosovës. Gjatë vitit 2022, çdo muaj ka patur mbi 100 divorce, megjithatë numri i shkurorzimeve në vitin 2022, krahasuar me 2021, është më i vogël. Në vitin 2021 janë regjistruar 2160 shkurorzime. Numri më i madh i divorceve
është shënuar në Prizren me 189 raste, ose 8.8%, Prishtin 175 raste, ose 8.1%, dhe në Podujev 141 raste, ose 6.5%. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve, kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.